Dua t'i ndjej poezi nga Kledian Nukaj. Hapat e ciltër për mbi tok, ty syt e bukur ti përshkruaj, kur dhimbja të më bëj trok, portretin tënd sërish do ta ruaj. Zëri yt let më rëmbej në përëndra plot rëfime, pas tyre buzët të mos t'i gjej, si në për të astat vështrime. Dua të mbetem në çdo an, e të mos më ketë asnjë frik, e di që hatër nuk më ban, të spres mbi vetur hambi qërpik. Dua ta ndjej busqeshin e vyur, por si kristal si prekjen pret. Mirësia juaj kam bërthyër, një copës yll, një copës shpresë.